Në konferencën e zhvilluar për mediat këtë të martë, krye negociatorja për integrimin Majlinda Duka ka deklaruar se Shqipëria ka një plan për sa i përket jo vetëm zhvillimit të negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian, por edhe mbylljes së tyre. Ajo tha se nismat ligjore përveç çështjeve të zbatimit të ligjit, luftës ndaj korrupsionit, kanë në fokus edhe parandalimin e krimeve të lidhura me drogën. 2026 është një vit vendimtar për rrugën e Shqipërisë drejt familjes përkatësisë, familjes europiane. Shqipëria ka një plan që e udhëheq punën përgatitore dhe sigurisht që kemi mbështetjen e Komisionit Evropian për të avancuar në drejtim të mbylljes. Në fakt edhe për këto 12 nisma ligjore që ne prezantuam sot, paketa e nismave dhe të tjera që janë miratuar më parë, ne jemi në mënyrë sistematike në komunikim me Komisionin Evropian dhe delegacionin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, të cilët na rekomandojnë përmirësime me qëllim që të shkruajmë ligjet më të mira të standardit evropian. Këto 12 ligje dhe të tjera pararendse ose pasuse shoqërohen edhe me një numër masash të forcimit të institucioneve për t'i zbatuar ato. Kështu që gjatë këtij viti, rrugtimi evropian i Shqipërisë do të shohë institucione të forcuara në zbatim të këtyre nismave të reja evropiane. Shqipëria ka krijuar zyrën e rikuperimit të aseteve nga aktiviteti kriminal, që qëndron në lidhje të ngushtë me agjensitë të ngjashme ligjzbatuese në vendet e Bashkimit Evropian, është në rrjetin e këtyre agjensive. I pranishëm në konferencë ishte edhe Ministri i Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin, Toni Gogu. Gogu e vuri theksin te paketa me 12 ligje për integrimin, tek roli i medias dhe drejtësia sociale. Ai u shpreh se nëpërmjet ligjit për mediat audiovizive do të rritet transparenca. Zakonet ligjore, zakonet parlamentare duhet të fillojnë edhe të mbizotërojnë në jetën shoqërore, edhe në jetën shtetërore të vendit, dhe ndaj jemi ne sot tu për treguar se si kjo paket ligjesh, ku 6 ligje vinë nga qeveria dhe 6 ligje janë nisma deputetësh, do të ndikojnë drejt për së drejti në jetën e qytetarëve. Pjesë e rëndësishme ka të bëjë me rolin tuaj dhe me median në përgjithësi. Ky ligj që vjen, pra përmirësimet që bëhen në ligjin për median audiovizive ka të bëjë me transparencën drejt për së drejti të platformave televizive, ku kuptohet fare mirë që publiku është interesuar të di qoftë pronësinë, qoftë cilët qëndrojnë pas media. E keni parasysh që në vitin e kaluar ne bëm në parlament një punë të paimagjinueshme për sa i përket edhe dezinformimit, kështu që fuqizimi i medias për sa i përket rolit jetik që media ka do të vijë përmes këtij ligji, por në radhë parë një herë ka të bëjë edhe me rolin tuaj të gazetarëve, mbrojtjen tuaj në atë mision jetik për demokracinë që ka të bëjë me dekriminalizimin e shpifjes. Pra, gazetarët do të jenë tërësisht të çliruar nga barra e shpifjes, kuptohet kur ajo bëhet në mirëbesim edhe kur bëhet ndërsa ju përpiqeni që të pasqyroni zhvillimet e fundit. Ministria e Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionin, Adea Pirdeni, ka prezantuar një paket ligjore prej 5 nismash të reja ligjore që synojnë të përmirësojnë kulturën e integritetit në administratën publike. Pirdeni deklaroi se një nga këto nisma lidhet me sponsorizimin e donacioneve. Fokusi kryesor në këto 5 nisma ligjore është pikërisht vendosja e disa themeleve të standardeve europiane në legjislacionin shqiptar dhe në praktikën administrative shqiptare, për të mundësuar që korrupsioni të mos ndodhë në praktikë, pra për ta parandaluar përpara se të ndodhë. Dhe të gjitha këto nisma kanë qenë në fakt të konsultuara gjërësisht me partnerët tanë evropian, kanë qenë të konsultuara dhe janë një pjesë e tyre në proces konsultimi me të gjithë aktorët e shoqërisë civile. Këto 5 nisma janë 3 prej tyre nisma të cilat janë iniciuar nga qeveria dhe 2 prej tyre janë nisma deputetësh. Ligji i parë që do doja të përmend është ligji për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve. Ky është i pari ligj i cili është finalizuar, është miratuar në kuvend dhe ka hyrë në fuqi tashmë.
Një tjetër përligjë shumë i rëndësishëm iniciuar po nga Këshilli i Ministrave, i cili është aktualisht në konsultim publik, është projektligji për sponsorizimin dhe për donacionin ose sponsorizimet dhe donacionet. Është i ligji i cili për herë të parë rregullon ligjërisht mënyrën dhe funksionimin dhe transparencën e dhënies së donacioneve. Ndër të tjera, Firdeni u përgjigj pyetjeve të gazetarëve lidhur me fondet e IPARD. Ajo u shpreh se Shqipëria ka një plan konkret masash antikorrupsion për të adresuar të gjitha shqetësimet e institucioneve europiane në lidhje me fondet dhe sipas saj, ky plan është në proces zbatimi.